ci sta per dare ja ulazim da uvijek slavim to presveto ime jahve ja dolazim pred tvoje lice jer žrtva čista Paqja edhe gëzimi i Zotit Jezus të dashur vëllezër e motra qofshin me të gjithë ju sot 23 korrik është festa e shenjtës Brigida rregulltare. Shenjtja Brigida është një pajtore e vëllezërisë sonë sepse shumë prej nesh lusin çdo ditë lutjet e shenjtës Brigida. Shenjta Brigida është pajtore e Evropës. Lindi në Suedi në vitin 1303. E martuar ende në moshë të re, pati 8 fëmijë, të cilët i edukoi me një kujdes shembullor. E radhitur në urdhrin e tetë e tretë të Shën Franceskut, pas vdekjes së të shoqit, ju dha një jetë më shumë asketike, megjithëse duke qëndruar në botë. Themeloi atëherë një urdhër rregulltar dhe e vënë në ecje për në Rom, që e shembull virtyti për të gjithë. Ndërmori shtegtime me qëllim pendese dhe shkroi shumë vepra në të cilat tregoi përvojat mistike të jetuara prej saj. Vdiq në Rom në vitin 1373.
O Zot, hapi busete mia. Vegoia ime, dote cum toi lavdete tua. Lavdiati te viri te spirti cei. Sica cen filim, ashto tashe purgith mone etus. Amen. Alleluia. Eiani te zoti me kang gëzimi. To kambar le ti brohoras zotit, shërbeni zotit me hare, dilni parati me brohoritje. Eiani te zoti me kang gëzimi. Dieni mirë se vetëm zoti është hyj, ai na krijoi e ati. Jemi populli i ti, dhe delet e kullotës së ti. Eiani te Zoti me këngë gëzimi. Hyni në përdyert e ti duke i dhënë lavd. Hyni në tremet e ti e këndoni himne. Lavdërojeni e madhërojeni emrin e ti. Eiani te Zoti me këngë gëzimi. Sepse i mirë është Zoti, e amshuar dashuria e ti, nga breznia në brezni besnikëria e ti. Eiani te Zoti me këngë gëzimi. Lavdiati te biri te shpirtit shejt, si ka qenë fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Eiani te Zoti me këngë gëzimi. Shpendi lajmëtar i ditës, me këngë njofton po afrohet drita, ne tani ndërtuesi mendjeve, Krishti nafton te jeta. Hiqni thërret nga shtretërit, të sëmur gjumash për tacët, ju turt të drejt të përmbajtur për gjoni, unë tani jam afër. Që kur me frym flakruese, agimin qelë të hapet, të gjith me punë stërvitur, të forcoj me shprejs të dritës. Me zërat thrasim Krishtin, me vaj, me urat të esëlt, se lutja e fuqishme slejon të flej zemra e pastër. Ti o Krisht shpërndaj e gjumin, këput prangat e natës, ti zgjidh më katin e vjetër, ndriçimin e ri sile. Ty Krisht mbret shumë i drejti, ty e atit qoft lavdia, me shpirtin ngushllimtar, ndër shekujt e amshuar. Amen. E djathta jote dhe drita e fytyrës sate, i shpëtuan etërit tanë o Zot. O hyj, e dëgjuam me veshët tanë, etërit tanë na e treguan, veprën e madhe që ke bërë në ditët e tyre, në ditë të ka hershme. Me dorën tënde i qërënjose paganët, e i vendose stërgjyshërit tanë në vend të tyre. I popujt e stërgjyshërit i zgjerove. Nuk e fituan tokën me shpatën e vetë, as krahu i tyre nuk u asolli fitoren, por e djathta jote dhe krahu yt, e drita e fytyrës sate, sepse i kishe për zemër. Ti e mbreti im dhe hyjim, që i adhurove fitoren Jakobit. Me fuqin tënde i dëbua marmiqt, me fuqin e emrit tënde i shkelëm, ata që u quan kundër nesh. Shpresa ime nuk është në harkun tim, as shpata ime nuk do të më sjell fitoren, por ti na shpëton nga armiqt, ti turpëron ata që na urrejnë. Në hyjnë do të galdojmë gjithmonë, emrin tënd do të lavdërojmë për herë. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. E djathta jote dhe drita e fytyrës sate, i shpëtuan etërit tanë, o Zot.
Zoti nuk do t'a fshej fytyrën e vet para jush, nëse ju ktheheni ka haji. Por tani na lëshove dore dhe na le të turpërohemi. Ti mës dona. Na bëre të ikim para armiqve tan, ata që na urrejnë, na e rëmbyen pasurinë. Na dhe mish për kërraba si të ishim dele, dhe na trete ndër pagan, e shite popullin tënd me çmim fare të lirë, as su bëre më i pasur me këtë tregti. Na bëre përrall ndër sytë e fqinjve tanë, për qeshje e loj para atyre që na rrethojnë. Na bëre përrall për popuj, për mbinej paganët e tundin kokën. Për di turpin time kam parasysh, marja më mbulon fytyrën, prej fjalëve të ati që më qërton e më shanë, prej pranisë së armikut e të hakmarësit. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Zoti nuk do t'a fshej fytyrën e vetë para jush, nëse ju ktheheni ka haji. Zgjohu, o Zot, mos hiq dorë prej nesh për amshim. Të gjitha këto na gjetën edhe pse s'të kemi harruar, as se kemi prishur beslidhjen tënde, as zemra jon nuk u largua prej teje, as këmba jon nuk ju shmangu udhës sate, e ti na ndrydhe në banesat të dhelprave, na mbulove me hije të vdekjes. Po ta kishim harruar emrin e hyjt ton, ti kishim lartësuar duar tona drejt ndonjë hyjt të huaj. Pse a hyjt që i njef shetësit e zemrës, nuk do ta kishte hetuar këtë? E pra, për shkak tënd na vrasin për gjithë dit, të çmuar por si delet për therore. Zgjohu, përse po fleo Zot? Zgjohu, mos hiq dorë prej nesh për amshim. Përse fshef fytyrën tënde prej nesh, përse harron mirimin e vuajtjen ton, se u poshtërua me ram për dhe, zvar hiqet trupi yn për to, qohu, na eja në ndihmë, na shpëto pash dashurin tënde, lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Zgjohu, o Zot, mos hiq dorë prej nesh për amshim. Le të shkëlqej për mbi mua drita e fytyrës sate, ma mëso urtin, o Zot. Prej letrës së dytë të Shën Paulit Apostull drejtuar Korintianëve. Sepse ne, o vëllezër, nuk predikojmë vetveten, por Krishtin Zot. Ndërsa vetveten e shpallim shërbëtor tuaj për dashuritë e Jezusit. Sepse, hyj që tha, prej rësirës le të shndris drita, a i ndriti në zemra tona që të shkëlqej njohuria e lavdisë së hyjt në fytyrën e Krishtit. Por ne mbartim këtë visar në enë argjile, që kjo fuqi e pakrahasueshme të shihet se është e hyjt, e jo prej nesh. Po, nga çdo anë jemi të ndrydhur, por jo të ngushtuar. Jemi të pështjelluar, por jo të dëshpëruar. Të salvuar po, por jo të lënë. Të hedhur andej këndej po, por jo të rëzuar, gjithmonë i mbarim në trupin ton grahmat e vdekjes së Jezusit, që edhe jeta e Jezusit të shfaqet në trupin ton. Sepse gjithmonë të gjallë jemi gati të vdesim për dashurinë e Jezusit, që edhe jeta e Jezusit të shfaqet në trupin ton të vdekshëm. Kështu në neve pron vdekja, kurse në ju jeta.
E pasi kemi të njëjtin shpirt feje, si kurse është në shkrim shenjë, besova, prandaj edhe fola. Edhe ne besojmë, prandaj edhe flasim, sepse e dim se ai që ngjalli Jezusin Zot, edhe ne do të na ngjall bashkë me Jezusin dhe do të na vër bashkë me ju pranë vetes. E të gjitha këto ngjajnë për ju, që hiri i shumëzuar të bëj sa më të begatshëm falënderimin e bashkësisë së shtuar në lavdi të hyj. Prandaj nuk e humbim guximin, por edhe nëse njeriu i ynë i jashtëm shkon duke u shkatëruar, njeriu i brendshëm dita ditës për të rihet, sepse vështirësia jonë e lehtë dhe e përkohshme na sjell një lavdi të përjetshme, pa krahasim më të madhe. Ne nuk kemi për qëllim të fitojmë gjërat e dukshme, por ato që nuk shihen, sepse sendet e dukshme janë të përkohshme, kurse sendet që nuk shihen janë të përjetshme. Hyj tha, prej rësirës le të shndriz drita. A i ndriti në zemra tona, që të shkëlqej një huria e lavdisë së hyjt në fytyrën e Krishtit. Na e dëftoj Zoti hyjyn, madhërin dhe lavdin e vetë, prej mesit të zjarit e dëgjuam zërin e ti, a i ndriti në zemra tona që të shkëlqej një huria e lavdisë së hyjt në fytyrën e Krishtit. Nga lutjet të njohura si të shenjtës Brigjida. Bekuar qofsh, Zoti im Jezu Krisht, që e paralajmërove vdekjen tënde, që gjatë darkës së fundit, në mënyrë të mrekullueshme, e shndërove bukën materiale në trupin tënd të lavdishëm, që u ashpërndave me plot dashuri apostojve në përkujtim të mundimit tënd të denjë, që u alave atyre këmbët me duar tua të shenjta dhe të çmueshme, duke treguar kështu madhërinë pa fund të përvojtërisë sate. Të qoftë nderi, Zoti im Jezu Krisht, që u djersite me gjak nga trupi yt i pafajshëm në frikën e vuajtjes dhe të vdekjes, duke e përmbushur kështu shëlbimin ton, të cilin ti dëshiroje ta plotësoje, dhe duke treguar kështu në mënyrë të qartë dashurinë tënde për gjinin njerëzore. Bekuar qofsh, Zoti im Jezu Krisht, që të quan tek Kajfa dhe që lejove në përvojtërinë tënde, ti që je gjyqtari të gjithëve, të viheshe në gjykimin e Pilatit. Lavdi ty, Zoti im Jezu Krisht, që u përqeshe kur i veshur me mantel të kuq, u kurorzove me ferra të mprehta, e që lejove me një dorim të pafund të mbulohej me pështym fytyra jote e lavdishme, që fytyra jote të goditej rënd nga duart e pabesa të njerëzve të këqi. Lavdi ty, Zoti im Jezu Krisht, që me dorim aq të madh, lejove të lidhnin në shtyllë, që të frushkullonin në mënyrë çnjerëzore, që të mbuluar me gjak të çonin në gjyqin e Pilatit, që u tregove por si qengji i pafajshëm që e çojmë në flijim. Të qoftë nder ty, Zoti im Jezu Krisht, që lejove të dënojnë trupin tënd të shejt, tashmë tërsisht imbuluar me gjak, me vdekje në kryq, që me plot dhembje e barte kryqin mbi shpatullat tua të shenjta, e që deshe të gozhdoheshe në drurin e vdekjes,
pasi të shpijen me dhunë në vendin e mundimit dhe të zhveshën nga rrobat e tua. Të qoftë nderë Zoti im Jezu Krisht, që me plot përvojtëri në mes të vuajtjeve të tilla, i ngrite sytë tu të mbushur me dashuri dhe mirësi drejt nënës sa të shumë, cila kur nuk e njohu më katin, dhe kur nuk e njohu jasë më katin më të vogël, e që ngushëllove duke e besuar atë në kujdesin besnik të nëzënësit tënd. Bekimi jam shuar ty, Zoti im Jezu Krisht, që gjatë agonisë sate të vdekjes, i dhe shpresën e faljes të gjithë mëkatarve, kur me plot mëshirë i premtove lavdin e parajsës, hajdutit që të drejtua ty. Lavdia jam shuar ty, Zoti im Jezu Krisht, për çdo orë që për ne mëkatarët durove mbi kryq, hidhërimet dhe vuajtjet më të mëdha. Vërtet dhembjet shumë të ashpra të plagëve të tua përshkonin në mënyrë të tmerrshme shpirtin tënd të lumë dhe e përshkonin me dhunë të madhe zemrën tënde të shenjtë. Kur të plasi zemra, ti e lëshove lumnisht shpirtin dhe duke e përkulur kokën, e dorëzove përvojtërisht në duar të hyjtat, duke mbetur pastaj vdekur, tërsisht i ftoht në trup. Bekuar qofsh Zoti im Jezu Krisht, që i shëlbove shpirtrat me gjakun tënd të çmueshëm dhe me vdekjen tënde të shejt, e që me plot mëshirë i riktheve nga mërgimi në jetën e amshuar. Qofsh bekuar Zoti im Jezu Krisht, pse lejove që heshta të shpëronte për shëlbimin tonë, krahërorin dhe zemrën, dhe për gjakun e çmueshëm dhe për ujin që nga i krahërodhi për shëlbimin tonë. Lavdi ty, Zoti im Jezu Krisht, pse deshe që trupi yt i bekuar të ulej nga kryqi me vepër të miqve të tu, të dorëzohej në duar të nënës sate të dhimshme dhe nga ajo, të mbështjelej në pëlhur e që të mbyllej në varin e ruajtur nga ushtarët. Nderi jam shuar ty, Zoti im Jezu Krisht, që unë gjallën nga të vdekurit ditën e tretë dhe që u takove i gjallë me ata që ti i patë zgjedhur, që pas 20 ditësh unë gjitë në qjellë para syve të shumë njerëzve, dhe që i vendose atje në lartësi, mes nderit dhe lavdis, miqtë e tu që i patë liruar nga ferri. Nga zëllim dhe lavdi të amshuar ty, Zot Jezu Krisht, që në zemrën e nxënësve e dërgove shpirtin shejt, e që shpirtit të tyre jadhërove një dashuri të pafund dhe hyjnore. Qofsh bekuar, nderuar dhe lavdëruar në shekuj, Zoti im Jezus, që ulesh në fronin e mbretërisë së qiellit, në lavdinë e madhërisë sate. Fizikisht i gjallë me të gjitha gjymtyret e tua të shenjta, të cilat i moren nga mishi i virgjërës. Dhe kështu ti do të vish në ditën e gjyqit, për të gjykuar shpirtrat e të gjithë të gjallëve dhe të vdekurve. Ti që jeton e mbretëron së bashku me Atin e me shpirtin shenjt në shekuj të shekujve. Amen. Krishti na deshi dhe na liroi nga mëkatet tona me gjak të vet, na bëri mbretëri, priftërin për hyjin ton, Atin e vet. Jetoni në dashuri, sikurse Krishti na deshi dhe për ne ja flioj vetë vetën hyjt, na bëri mbretëri, priftërin për hyjin, Atin e vet. Himni Te Deum.
Ty o hytë lavdëroj, ty o Zotë dëshmoj, ty atin e hamshueshëm, bota mbarë të adhuron, ty të gjithë engjëjt, ty qjeli e fuqit të gjitha, ty kerubinët e serafinët, pandër prerë të këndoj. Shejt, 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 Zoti hyi Sabaot, plot qjeli e toka janë, me madhërin të lumë të risate, ty i apostujve, kori i lavdishëm, ty i profetëve, numri i nderueshëm, ty e martirëve, të lëvdon ushtria, e për rrethin e tokës, të dëshmon shenjtja nën kish. Ty o atë, i madhëri së pamas, dhe të nderueshmin e të vërtetin, të vetmin të ndin birë, edhe shejtin ngushëllues shpirt, ti o Krisht, mbreti i lavdis, ti që je i atit, biri jam shueshëm, ti që për të marrë mbi vete çlirimin e njeriut, nuk e patë njëri krahërorin e virgjërës, ti që pasi e theve thimthin e vdekjes, u aqile besimtarve mbretërin e qjelit, ti që rinë të djathtën e Zotit, në lavdin e atit, besojmë se do të vish, por si gjykatës, ty prapo të lutemi që të ndihmosh shërbëtorve të tu, të cilët i shpërbleve me gjakun tënd, të paqmueshëm. Bëj që në lumturin e amshueshme, të numërohemi ndër shenjtër të tu. Shpëtoje popullin të ndozot, e bekoje trashëgimin të nd. Ti ata sundoj, e lartësoj deri në amshim, për gjitha ditët e lume, ne ty të bekojmë, dhe emrin tënde lavdërojmë për jetë, e jetë të jetës. Denjohu o Zot në këtë ditë, të na ruash pa mëkat, ki dhimbë për ne o Zot, ki dhimbë për ne, dhe mshuria jote qoftë mbi ne o Zot, si kurse po shpresojmë në ty, në ty o hy shpresova, e kur nuk do të turpërohem. Të lutemi, o Zot hyjyn, ti a zbulove shenjt e zbrigjida, fshetësi qëllore, ndërsa po i kundrojit, bëj që edhe ne, shërbëtorët e tu, të galdojmë plot gëzim,
në zbulimin e lavdis sate, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që është hyj, e jeton e sundon së bashku me shpirtin shejt hyj, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Tani që leu ylli i dritës, me shpirt Zotit t'i lutemi, që ndër veprat përditshme t'na ruaj. Nën fretën ambaj gjuhën, mos t'u shtojt meri i grindjes, t'na ruaj duke mbrojt fytyrën, që mos të pësojnë nga sqimat. T'jenë t'pastër shpirti e zemra, edhe largë qoftë tërbimi, përmbajtja e hajës dhe e pijes, ta ul krenin e mishit, që kur të kaloj dita dhe fati të kthej natën, ne me anë të agjerimit të këndojmë lavdin e botës. Hyjtati qof lavdia dhe birit të ti të vetëm, me shpirtin ngushllimtar ndër shekujt e amshuar. Amen. Që në mëngjes bëj që të ndjej mëshirën tënde, o Zotë. O Zot, dëgjoj e lutjen time, vëri vesh si pas besnikris sate lutje sime, më dëgjo në sajtë drejtësi sate. Mos hyrë në gjyq me shërbetorin tënd, se asnjë i gjallë nuk mund të dali drejt për parateje. Armiku e salvon shpirtin tim, për dhe e shtroj jetën time, më ka lidhur në erësir, por si të vdekurit e ka hershëm. Shpirti im porën konë në mua, të mpite kam zemrën në kraharor. Më kujtohen ditët e shkuara, i kujtoj të gjitha veprat e tua, i peshoj veprat që ti i kreve. I ngrej drejteje duart e mia, shpirti im si toka pa uj, ka etje për ty. Mu përgjigj pa vones, o Zot, se mbeta pa frym. Mos e fshe fytyrën tënde prej meje, të mos bëhem si ata që zbresin në varë. Bëj ta dëgjoj mëshirën tënde në mëngjes, sepse shpresën e kam vënë në ty. Ma mëso udhën se cilës duhet të eci, sepse tek ti e kam lartësuar shpirtin. Më shpëto prej armiqve të mi, o Zot, jam dore tënde. Ma mëso ta kryej vullnetin tënde, sepse ti e hyjim, shpirti yt i mirë letë më pri në vend të drejt, më përtëri në jetë o Zot, pa shemrin tënd, pa shdrejtësin tënde, nxirre shpirtin tim nga shtrëngimi. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Që në mëngjes, bëj që të ndjej mëshirën tënde, o Zot. Është bekim vlezër e motra se me të vërtet ne që në mëngjes e ndjejmë dashurinë e Zotit. E tregon fakti se të gjithë ju keni vullnetin që të shpërndani këto lutje, t'ju bëni shpërndamje, të shpërndani lajmin e mirë, të shpërndani dashurinë e Krishtit. E pastaj gjithë dita në shkon në dashurinë e Krishtit. Në përmjet një shpërndarje që ju i bëni, preken shumë zemra. Aqë zemra sa nuk na e merë mendja. Zoti do të bëjë të rjedhë mbi Jeruzalem një lumë paqeje dhe shëlbimi. Gëzohuni me Jeruzalemin, galdoni për të ju që e doni, galdoni me të, galdoni të gjithë ju që qatë mbi të. Që të thithni qumësht e të ngiheni prej parzmave të ngushëllimit të ti, që të dërgoni e të kënaqeni në parzmat e lavdisë të ti. Sepse Zoti kështu po thotë, ja, unë po bëj të arri në të paqja por si lumë, por si përrua vërshues pasuria e popujve. Qumësh do të pini, ngryk do të mbarteni, për mbi gjunj do t'ju përkëdhelin.
por si nëna që ngushëllon të birin, ashtu unë do t'ju ngushëlloj. Në Jeruzalem, ngushëllim do të gjeni. Do të shihni e zemra juaj do të gëzoj, si bari njom do t'ju përtërihen eshtra, lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Zoti do të bëj të rjedhë mbi Jeruzalem një lumë paqeje dhe shëlbimi. Është bukur t'i këndojmë hyjt tonë, është kënaqësi t'a lavdërojmë atë. Lavdërojeni Zotin sepse është i mirë, është bukur t'i këndosh hyjt tonë, është kënaqësi t'a lavdërosh si ka hije. Zoti e rindërton jemin, i bashkon Izraelitët e mërguar, a i shëron zemrat e copëtuara, i lidh plagët e tyre. A e nje numrin e yjeve, dhe thëret se cilin me emër. I madh është Zoti ynë i gjithë pushtetshëm, e pa kufishme është dija e ti. Zoti lartëson të përvujtët, kurse për dhe i shtron keqbërësit. Këndoja një Zotit këngën e falënderjes, bini harpës për ndër të hyjit ton. A i mere mbulon qelin, dhe ja përgatit dhe u qiun. Bën të rritet maleve baj, edhe bim për të miren e njeriut. Ajo je pushqime bagëtive, derje dhe zogje pojnë, si e përëndësi fuqisë kalit, si merë parasysh kërqikët e trimit. Zotit i pëlqejnë ata që e druajnë, ata që shpresojnë në mirësin e ti. Lavdiatit e birit e shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë jetës. Amen. Është bukur t'i këndojmë hyjt tonë, është kënaqësi t'a lavdërojmë atë. Të dëgjojmë me vëmendje fjalën e Zotit nga leximi i shkurtër. Unë mendoj se të gjitha vuajtjet e tanishme nuk janë të denja të krahasohen me lumturinë e ardhshme që do të zbulohet në ne. E një mend, edhe vetë krijesa me afsh e pret zbulimin e bijve të hyjt. Krijesa në të vërtetë është e nënshtruar kotësis, jo pse do, por për arsye të ati që e nënshtroj, por se një mend në shpres, sepse edhe vetë krijesa do të lirohet nga sklavrimi shkatrimit për të pasur pjesë në lirin dhe lumëtorin e bive të hyjt. Që nga zgjimi ditës më bie ndërmend për ty, o Zot, që nga zgjimi ditës më bie ndërmend për ty, o Zot, ti e ndihma ime, më bie ndërmend për ty, o Zot, lavdiatit e birit e shpirtit shejt, që nga zgjimi ditës më bie ndërmend për ty, o Zot. Jepja popullit tënd, o Zot, njohjen e shëlbimit
dhe faljen e mëkateve. Qoftë bekuar Zoti i hyj Izraelit, që e pa dhe e shpërbleu popullin e vetë, a i ngriti shpëtimtarin tonë në shtëpinë e Davidit shërbetorit të vetë, si kurse premtoj ka herë me gojë të profetve të ti të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tanë dhe prej dorës të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëjmë mirësin që a premtoj etërve tanë e do t'i bjerë në mendë beslidhja e ti e shenjtë. E betimi që bëri në të mirën e Abrahamit tatit ton, se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para ti, për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quesh profeti të Tetë Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët, për ta vënë në dieni popullin e ti, se hyj do t'a shëlboj duke ia falur mëkatet e tija. Në saj të zemër së dashur të hyj tonë, që do të na e dërgoj në pasi prej qielit djelin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapat tanë në udhën e paqes, lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tashe për gjithmonë e jetës. Amen. Jepja popullit tënd, o Zot, njohje në shëlbimit dhe falje në mëkateve. T'ja drejtojmë lutjen tonë Zotit i cili e shpëton popullin e vetë dhe t'i brohorasim, ti o Zot, je jeta jonë. Bekuar qof shoati Zotit tonë Jezu Krishtit, ti me mirësin tënde në rilind me shpresë të gjallë, në përmjet rinjalljes i Jezu Krishtit prej vdekjes. Në Krishtin e ripërtrin njeriun të krijuar në përngjasimin tënd. Bëj t'i përngjajmë birit tënd. Shëroje njerëzimin e plagosur nga smira dhe urrejtja, mbushe me atë dashuri që është dhuratë e shpirtit tënd. Jepu të uriturve bukë, të pikëlluarve hare, dhe të gjithë njerëzve hirë dhe shpëtim. Nëna Jeruzalemit të ri, lutu për ne, dërgo Zot, apostuj të shenjtë në kishën tënde. O provani hyjnore, besoj plotësisht. Ati ynë, që je në qiellë, u shenjtëroft emri yt, artë mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiellë ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme, na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, o hyj, ti që me hirin tënd na pasuron me çdo bekim, bëj që të shndërrohemi rënjësisht në krijesa të reja, që të bëhemi gati për lumturinë e mbretërisë qiellore, në për Zotin ton Jezu Krishtin, birin tënd, që është hyj, e jeton e sundon, së bashku me shpirtin shenjt hyj, për të gjithë shekuj të shekujve. Amen. Na bekoft hyj gjithë pushtetshëm, na ruajt prej çdo të keqeje, e na përcjellt në jetën e pasosur. Amen. Le ta bekojmë Zotin, falenderojmë hyjin. Ju ndihmoft lutja, vëllezër e motër. Po, përgatitemi për meditimin e shenjtë. Krijoni kushtet që t'jeni në qetësi, shkëputoni nga zhurmat që mund t'ju trazojnë. Gjeni këndin tuaj të lutjes që të përjetojmë këtë meditim të shenjtë. Të qetësuar në trupe në shpirt, të thrasim shpirtin e Zotit mbi ne.
vlezër e motra, në botë ka shumë njerëz, shumica njerëzve punojnë për mendjen, bëjnë ushtrime për mendjen, përpiqen të ushqejnë mendjen, mendimet pozitive, që është e drejtë. Nuk kanë kuptuar, ose nuk e din, sa forca ka brenda shpirtit njeriu, sa dhurata ka në shpirtin e ti njeriu. Nëse ne punojmë me shpirtin, nëse ne ja hapim zemrën tonë shpirtit shenjtë, sa forcë, sa krijim, sa pushtet. Shpirtin shenjtë së bashku. Eja, o shpirt krijues, ndriçoj mendjet tona, mbushi me hirin tënd zemrat që ke krijuar. O i but ngushëllues, dhurat e atit të tetë lartë, uj i freskët, zjarë, dashuri, shenjtërues i shpirtrave. Ti dora e vetë Zotë, tim i shpëtimtarit, derdh mbi ne shtat dhuratat e tua, ngjall në ne fjalën. Ji dritë për intelektin, flakë e zjarrt në zemër, shëroj plagët tona me freskin e dashuris sate. Na largo prej djalit, na jep paqen tënde, u dheheqja jote e gjithë pushtetshme, na ruajt prej çdo të keqeje. Drite urtisë së amshuar, na zbulo misterin e madh, të hyjtat dhe birë, të bashkuar në një dashuri të vetme. Amen. Sot do të meditoj mbi Ungjillin sipas Gjonit, kapitulli 15, rreshtat 1-8. Të marrim Biblën e motra e të gjejmë Ungjillin sipas Gjonit, kapitulli 15, rreshtat 1-8. Unë jam hardhia e vërtet, e imat është vreshtari. Çdo shermend në mua që nuk jep fryt, ai e pret, kurse se cilin që jep fryt, ai e pastron që të jap më shumë fryt. Tashmë ju jeni të pastruar me anën e fjalës që ju thashë. Banoni në mua, si kurse edhe unë në ju. Si kurse shërmendi nuk mund të japë fryt prej vetë vetes, i shkëputur prej hardhis, po ashtu as ju, nëse nuk mbeteni në mua. Unë jam hardhia, ju jeni shërmendet. Kush mbetet në mua e unë në të, ai jep shumë fryt. Sepse pa mua, s'mund të bëni asgjë. Nëse ndokush nuk mbetet në mua, hidhet jashtë por si shërmendi i prerë, e thahet. Të tillët i bashkojnë, i qesin në zjarë, e digjen. Nëse mbeteni në mua,
dhe nëse fjalët e mia qëndrojnë në ju, kërkoni gjithë çka të doni, dhe do t'jo jepet. Me këtë gjë lavdërohet i matë, nëse jepni shumë fryt, e dëftoheni nëzënës të mi. Jezusi flet shumë herë me shëmbulltyra. Dhe e krahason veten me hardhin. Unë jam hardhia e vërtet, thot. E i matë është vreshtari. Çdo shërmend në mua që nuk jep fryt, ai e pret. Kurse se cilin që jep fryt, ai e pastron që të japë më shumë fryt. Ati është vreshtari që kujdeset për vreshtin e vetë. Jezusi është hardhia e vërtet. Ne jemi shërmendet. Ne jemi si degë të vogla në Jezusin. Jezusi është dielli, ne, të lidhur me Jezusin, jemi si yje, shkëlqejmë si yje. Por dielli vërtet është Krishti. Jezusi tregon se si Ati është vazhdimisht në vepër. Ati është vazhdimisht në vepër. Sepse thot për Atin, çdo shërmend në mua që nuk ke fryt, ai e pret. Kurse secilin që e fryt, ai e pastron. Që të jap më shumë fryt. Është një mister, vëllezër motra, ku shohim se si ka shpirtra që kanë njohur dashurinë e Krishtit, që kanë shumë mundësi, që Zoti ju ka hapur rrugë e nuk japin fryt. Çdo shërmend në mua thot që nuk je fryt, a je pret. Si mund të japim fryt ne, kur thot të çdo shërmend në mua që nuk je fryt, si ka mundësi që ti je në Krishtin e nuk je fryt? Shpesher njerëzit bëjnë pyetjen, unë nuk kam asgjë. Shkura johen, nuk kam dhurata, nuk kam aftësi, nuk kam mundësi. Jo, ti ke buzëqeshje. Ti ke mundësi të bësh një shërbim në kishë. Me pranin tënde, ti ke pranin tënde, ti jeton. Mjafton që ti të shkosh ti bësh një vizit dikujt, ti bësh një telefonat. Por hapi parë me të vërtet është të jesh i vajosur nga shpirti i shenjtë, se ti mund të kesh shumë, por nëse shpirti i shenjtë nuk i lëviz ato dhunti, nëse shpirti i shenjtë nuk dridhet në ty, nuk mund të japësh fryt. Tashmë ju jeni të pastruar. Jezus ju drejtohet nëzënësve të vetë dhe ju thot, tashmë ju jeni të pastruar. E keni vënë re se si një person kur bën eksperiencë të dashurisë së Zotit,
kur bën një eksperiencë pozitive, ka dëshirë ta shpërndaj kudo. Është një njeri këto që ka bën eksperiencë të dashurisë së Zotit dhe është liruar shumë dhe ka dëshirë që të shpërndaj videot e mia gjithkohë, sepse thotë ndoshta edhe të tjerët si kur kam bërë eksperiencën, do të bëjnë eksperiencë edhe ata. Dhe është, e përhap gjithkund i përhap videot, lutjet që bëjnë. Sepse është prekur nga shpirti i shenjtë, kur prekesh nga shpirti i shenjtë, nuk rri duar kryq. Tashmë ju jeni të pastruar. Sa bukur kjo fjalë, tashmë ju jeni të pastruar me anën e fjalës që ju thash. Sa forcë ka fjala e Krishtit, tashmë ju jeni të pastruar me anën e fjalës që ju thash. Kush prej nesh nuk ka nevoj të eksperimentoj, të provoj pastrimin nga fjala. Një pastrim rrënjësor, një pastrim të përgjithshëm. E dini se si për festa, zojat e shtëpisë kur në pragun e festave, bëjnë një pastrim të përgjithshëm të shtëpive të tyre, të banesave të tyre. Edhe trupi ynë, edhe shpirti ynë, edhe jeta jonë, ka nevojë për një pastrim të përgjithshëm. Si makina që e çojmë tek mekaniku, ashtu edhe shpirti ynë ka nevojë të dorëzohet në duart e Krishtit për një riparim të përgjithshëm. Tashmë ju jeni të pastruar me anën e fjalës që ju thash. Është e domosdoshme fjala e Jezusit, fjala e Biblës, që ne të jemi të pastruar. Sa do që të merremi me praktika të bukura, me ushtrime fizike, nuk e di, me sa do të punojmë, sa do të jemi të rregullt, nëse nuk vepron fjala e Zotit në ne, nuk japim fryt. Është fjala që jep fryt, vëllezër e motra. Është fjala e Zotit që bie në ne por si shiu dhe bora. Si kurse shiu dhe bora që bie në tokë e nuk kthehen në qiell pa dhënë fryt. Ashtu edhe fjala e Zotit nuk vjen në zemrat tona, nuk kthehet tek Ati kur vjen në zemrat tona pa pasqyer atë për të cilën Ati e ka nisur tek ne. Tashmë ju jeni të pastruar me anën e fjalës që ju thash. Banoni në mua, si kurse edhe unë në ju. Si kurse shërmendi nuk mund të japë fryt prej vetë vetes, i shkëputur prej hardhis, si ju, nëse nuk mbeteni në mua. Unë jam hardhia, ju jeni shërmendet, thot Krishti. Ti kërkojmë Zotit dhuratën e përvojtërisë sot. Që të kujtojmë gjatë ditës se ne jemi shërmende, ne jemi vetëm thjeshtë si shërmende. Shërmende në hardhin që është Krishti, e të shkëputur prej Krishtit, nuk mund të japim fryt. Atëherë sot gjatë gjithë ditës të jetojmë me përvojtëri, vëllezër e motra. T'ja kërkojmë Zotit dhuratën e përvojtërisë e të ndihemi me të vërtetë si shërmende, si shërmende të vogla në Krishtin,
si ato degë të vogla, që pastaj të ushqyer nga hardhia, të ushqyer nga Krishti, do t'japin shumë fryt në kohën e duhur. Zoti na mbusht me shumë përvojtëri sot, që ta pranojmë realitetin ton, të pranojmë dobësit tona, të pranojmë se jemi krijesa, të paaft për të kryer vetëm gjëra të mëdha pa ndihmën e Krishtit, por me ndihmën e Tij aftësohemi për të bërë vepra të jashtëzakonshme. Amen. Lutje pas meditimit. Të falenderoj, o Hyjim, për dritën dhe këshillat që më ke dhënë në këtë meditim të shenjtë, e të lutem të më japësh hirin që të di të përfitoj për të mirën shpirtërore të jetës sime. Amen. Në emër të Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenjtë. Amen. Juroj një ditë plot me paqen e Zotit. Qoftë lëvduar Jezu Krishti.